Ministria e mbrojtjes u ka akorduar bashkive një fond total prej 10 milion dolarës për emergjensat civile. Kë fond u është përndar të gjeshtë dhjetë një bashkive të Republikës së Shqipëris, bazuar në peshën specifike që zë ze budgeti tyre, ndaj totalit të budgeti të gjitha bashkive dhe ndihmon këto njësi në përmbushen e detyrimeve të tyre në kuadrë të reduktimit të riskut nga fatkejësit dhe mbrojtjen civile. Gjithashtu, Ministri i mbrojtjes Niko Peleshi ka bërtë ditur se Ministria e mbrojtjes u ka vë 4 milion dolar bashkive për parandalimin e fatkesive natyrore. Në përmjet Komisionit për menadgjimin e fatkesive natyrore, Ministria u ka bërftes të gjitha bashkive të vendit për të aplikuar për programin fondi për menadgjimin e fatkesive natyrore. Kë fond me vler totale 4 milion dolar mund të përfitohet nga të gjitha bashkit të cila duhet të pareqesin projektet e tyre për marje në masave parandaluese dhe rehabilituese ndaj fatkesive në infrastrukturën e dëmtuar, si dhe primtarit të tjera në fushën e mbrojtjes civile, thuhet në njoftimin që Ministri Peleshi ka bërë në rjetet sociale. Burime zyrtare pra njësive të vetë qeverises vendore të qarkut korç, bëjnë me dje se tash më kanë artuar projektet me të cila do të aplikoj në këtë program të Ministris, të cila do të shërbejnë për investime në fushën e mbrojtjes dhe parandalimit të emergjensave civile.